ju informojmë rreth situatës së COVID-19 në Shqipëri për ditën e sotme. Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 225 qytetarë të dyshuar të prekur nga COVID-19 dhe janë konfirmuar 15 raste pozitive. Shpërndarja e rasteve pozitive është si vijon: 11 raste në Tiranë, 3 në Kruj dhe 1 rast në Kamëz. Nga totali të prekurve të identifikuar 24 orët e fundit, 11 janë kontakte të rasteve të mëparshme të konfirmuara më parë si pozitiv, ndërsa për 4 rastet e tjera po vazhdon hetimi epidemiologjik. Në 24 orët e fundit janë testuar 35 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 2 raste. Është rritur ndërkohë numri të shtruarve në spitalin infektiv. Aktualisht po trajtohen 31 pacientë, nga të cilët 4 janë në terapi intensive dhe njëri për tyre është i intubuar. Në 24 orët e fundit janë shëruar 15 qytetarë, duke çuar në 872 numrin e të shëruarve. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 16.000 teste serologjike dhe molekulare, që nga fillimi i epidemisë janë 1136 raste të konfirmuara dhe aktualisht 232 persona janë aktiv për COVID-19, të cilët janë kryesisht nga Tirana, Durrësi dhe Kruja. Në lidhje me ndërrimin e jete të një 82 vjeçare në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi, e cila vuante nga fibroza pulmonare, stadi fundit, insuficienca kardiake, fibrilacion atrial, diabet mellitus dhe hipertension arterial, sqarojmë se me gjithë ndihmën e dhënë, 82 vjeçaria ka jetuar vetëm disa orë. Analiza për koronavirus ka rezultuar pozitive pas vdekjes. Stafi i spitalit Shefqet Ndroqi po merr masa për të analizuar nëse shkaku i vdekjes ishte nga koronavirusi apo jo. Në këtë situatë, mbetet shumë e rëndësishme për të gjithë qytetarët zbatimi masave të rekomanduara. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë qytetarëve të vazhdojnë të respektojnë në mënyrë rigoroze masat e rekomanduara, të ruajnë higjienën personale dhe distancimin fizik. Ju lutem mos neglizhoni shenjat e sëmundjes dhe për çdo situatë të dyshuar telefononi në numrin e urgjencës 127. Gjithashtu, nëse keni pyetje për që lidhen me koronavirusin apo nëse keni nevojë për shërbim psikologjik, ju lutem telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20.